Ish kryeministri i vendit Sali Berisha dhe dhëndritia Marbër Maltezi humbasin betejën e radhës me drejtësin, pasi gjykata e apelit të posaçëm rrëzoi këtë të martë kërkesën e tyre për heqjen e masës së sigurisë arrest shtëpie, ku mbahen të dy prej thuajse 6 muajsh. Në seancën e zhvilluar paradite, prokurorët kërkuan vijimin e masës dhe renditën veprimet hetimore të kryera për gjatë 2 muajve, ndërsa avokati i Berishës, Genci Gjokutaj, kundërshtoi veprimet e akuzës dhe kërkoi heqjen e masës për ish-kryeministrin. Sipas Gjokutajt, SPAK po kryen veprime hetimore, kryesisht kryerje të akt ekspertimeve të ndryshme, të cilat avokati thotë se nuk kanë asnjë lidhje me Sali Berishën. Zoti Berisha është duke qëndruar në paraburgim, ndërkohë që po kryen veprime që nuk kanë lidhje me veprën penale të korrupsionit. Tashi hajde shpjegoni ju edhe unë bashk se ç'është kjo estradë juridike që këta po zhvillojnë. I pyetur për mandatin e Berishës që rrezikon të humbas për shkak se po mbushet afati prej 6 muajsh që mungon në kuvend, Gjokutaj deklaroi se mungesa nuk është për fajt të ish-kryeministrit. Po zoti Berisha mandatin e ka dhënë populli dhe zoti Berisha nuk mungon në kuvend për shkak të mungesës dëshirës tij. Pra, mungesa e zotit Berisha nuk është për fajt të tij. Kjo që mandati i tij mbetet i pacënuar ligjërisht. Ish-kryeministri Berisha po hetohet në ndyshimet për korrupsion në lidhje me procedurat e privatizimit të ish-klubit sportiv Partizani. Një ditë më para i humbi betejën në Komisionin e Posaçëm të Apelit për emigrimin në Britaninë e Madhe, i cili hodhi poshtë ankesën e avokatëve të ish-kryeministrit, duke lënë në fuqi sanksionet kundër tij. Berisha është shpallur non grata dhe nuk lejohet të hyjë në Britaninë e Madhe për përfshirje në korrupsion madhor dhe krim të organizuar.